Mu në datën 5 shkurt, tashe 19 vite. Fshati Ratkoc i komunës e Raovecit është kthyer në qendër për dhurimin e gjakut. Një numër i madh i qytetarëve që kalon numrin 200 nga fshatrat e ndryshëm të Raovecit janë dhurues vullnetar të gjakut për vite me radh. E për këtë mundësi, ata shprehen shumë falënderues. Përshëndetje, unë jam Drilan Mustafa, vim nga fshati Guri Kuq. Jam edhe asamblist në Kuvendin Komunal në Raovec. E sota herë është që jep gjak, Drilan? Është 12 ose 13 herë. Qysh të bënd me uni që gjaku jëtë shpëtan një, po të ujse? Është një ndjenje veçantë, cilën ju sugjeroj gjithëve ta bëjnë, sepse një jetë, do më hamdhurimi i gjakut, sot është një jetë të shpëtuar. A ke jep gjak gjithë në këtë shkollë, tek kjo organizatë? Kryesisht në dhe gjak në vendet ndryshme, dyja në vetë, jo veç me një vend, do më në ndroj vendet. A ki një mesaj për këtë ata që po në ndjekin, që me dhuru gjak, edhe pse është mirë me dhuru gjak? Mesajë ime është, si që thotë edhe Zoti, nëse shpëtojmë një jetë, kemi shpëtu gjithë njerëzimin. Nëse gjakojmë bëndë me shpëtu një jetë, unë zdu diqka ma shumë këti. Skënder Krasnishi nga fshati i Denjë. E sot a herë që po jenë që? Është 10 herë. Po në këtë bëndin e njaj, te shkullat ka të dëshmur të atje? Jo, pinë në fshatin Denj, po s'ku mujt, me 5 janar me dhe në atje, ju marrë në Ratkoc. Lirje Belaqa, ka po të qonë një epër. Që sa herë jep gjak? Une herë në parë në qeshorë këmë dhanë, Kërmovik. Herë dy tash në du me dhurë së në gjda sa herë të kam drejt, vetë me dëshirë. Qështë bëndë më një që dhurën gjak edhe gjak e një manë, vikarën e një? Ishala veç për mirë, që tonë vejë uroj sukses me gjakët e minë mirë, jam gjendjet mirë, s'kom kush fa i lë, adish se përdore i laqe s'ku gjë. Burri ka dhuru ma herë, ta shte e është me shëndet, ka probleme, ta shune. Fëmijën i kemi, falim dhe. Po, sa jam gjendje, shëndajtë se kam mirë, shëndetin, pse jo? Disa nga ta ishin mërgjimtarë, të cilët e shfrytëzuan mundësin që përveç pushimeve të kontribojnë me gjakun e tyre. Kenet Morina e fshatit Ratkoc. Për momentin në Gjermani, edhe mosë është dita për me dhuru gjak vullnetar edhe erdha, për me kry këtë obligim. A është hera parë, a ke jep gjak edhe maher? Hera e 7 ose 8 është parafërsisht nuk pedi, ama jam i rregull, që një 7 vjet jam i rregull. Që është ban më një kretin që i ndi me madhe për njerëzit me gjakun të? Është gjësi shumë e mirë, po ishala familjarët e mi nuk ka nevoj kërkush me marrë, e sotë që është mundësia në kena me dhe në regullit gjitha herë. A të dhonë gjak këtu edhe herave tjera? Po, gjitha herë që 7 vjetë jam i regullit. Edhe janë pjesëtar tjertë familje që shkojmë javëm gjak kretë ma shumë. Falendesh, nëse kime shtune, qka ose mesaj për ata njerëzit që s'kan njerë gjak për shumë, maj herë? Kryetari i fshatit Bet Shala u shpreh falënderues për kontributin e secilit prej banorëve, jo vetëm për këtë, por për dy dekada vullnetarizëm. Unë e quhem Bet Shala nga fshati Ratkoc dhe jam përfaqësues i fshatit. Sa vite jam? Unë jam mas luftës, dikon që të ka 2000-2001 nisha që të bërë. Të bënd me uni që gjopjet shpëtanit edhe ti ndims për shumë njerës, tashe shumë vite. Unë njëna shumë një, edhe i këtoj gjdo të qytetarët fshatit apo të redhinit në dvinit dhe rënë gjak për me pështu një jetë. Ti si kryetari i fshatit, kër e shetë që një numër ka që madhi banorve, ti fshatit janë ka që vëllnet mirë, që shpo një është? Unë njëna shumë mirë, edhe me qytetarë që vinë ata edhe i këtoj prapë në dvinë. Po, për më duke këtë vit jemi ma pak, se kënë shku njerës, ka pak një përgjur vete, pa i dikurën në shta këtë jenë. Pajndit, nëse ki di qka mi u thonë krejt aty në që jenë të në ndjek, lirisht e ki krejt kohën tonë. Unë i falenderojt gjithë dhurus të gjokut edhe i përshëndes gjithë. Gjemile Slamniku, doktoresh nga Qendra Transfuzionit të Gjokut, tregoj më shumë rreth këti organizimi. Quhem Gjemile Slamniku, doktoresh pranë Qendrës Shkëmtare Transfuzionit të Gjakut në Prishtinë. Ne sot jemi këtu në fshatin Ratkoc, që nuk është hera parë, është tashmë është bërë traditë, është jo durim aksioni durimit të gjakut,
ku gjithmonë është fest, sepse njerëzit vinë pa hezitim. Mirë po sot ka qëllu ditë pune dhe me siguri fluksi madh do t'jetë mas orarit punës. Kështu që ne do t'i presim deri sa t'vinë, çdo gjë po shkon në rregull. Qytetarët janë përgjigjur dhurimit të gjakut. Ka njerëz të vullnetit mirë, apeloj edhe në fshatra tjera që të bëjnë organizime, të shpëtojnë jetë. Kjo ishte e gjithë. Unë tashmë jam pjesë e këtij organizimi tradicional, çdo vit vi këtu. Dashta s'dashta njerëzit më kërkojnë vetë. Jemi familjarizu me një fjalë me qytetarët e fshatit Ratkës. Koordinatori këtij organizimi, Shani Hoti, tregon se si filloi gjithçka qysh para 20 viteve e deri më tani. Ku për te një organizimi, kjo veprimtari bamirëse u kthye në një tradit fshati. Aktivitet tashme që është shëndru në tradit, është vitin 19, është marrë model fshati Dejnë, tash këtu nuk dhërojnë vetëm banorët e fshatit tonë, por dhërojnë edhe banorët e fshatit tjerë, duke pa nevojin si çdo herë më tepër ka nevojë për dhënësit punëtar të gjakut, është marrë një model që edhe na e përcjellim të brezit tjetër. O, kush vë fshati jonë, janë fshate të tjera që e kanë marrë në datë të njëjtë pas shkurtin, dhe ata dhërës që nuk kanë mundësi me dhërun fshatin e vetë, shkojnë fshatin afër. Edhe në njëhen komod, tashme janë dhërës tradicional, esenca është mu trashegu të brezat e ri, që të mos humbet humaniteti që kemi pas në breza. Pjesë e organizimit janë këshilli organizativ, komuniteti, këshilli i fshatit, shoqëria civile, se kush e jep kontributin e vet ka pak për të mirën e madhe me marrë sa më shumë dhërës komunitar të qakur. Një element tjetër që na bën të vazhdojmë tutje është sepse kohë lufte, njihemi edhe si trev, e ushtrisë lirimtare të Kosovës, katër dëshmore që me shumë krenari shkolla jone mban emrin Kender Gjak i në sublimu që sot na të gëzojmë lirin dhe tash të dhërojmë na për tjerë që e vërtet ka nevoj. Po, ata janë shumë gjithmonë gatë, shumë hisë së shtirë, tash data 5 shkurt është bërë tradicionale, i din krejt, bilesi vjetë paftes, a pak urgjohë, vetëm faqet fshatit kemi pëstu, edhe numri madhë është i jashtë zakonë shumë, nuk është hisë shtirë. Nën motën derdhëm gjakur ishte koha të dhurojmë gjakur është nevoja. Ky aksion tashmë është kthyer në një fest lokale.